Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Lajme Pikante. Ata kanë qenë të dy shoklase dhe në bankat e shkollës lindën edhe ndjenjat për njëri tjetrin. Fatos dhe Regina Nano e finalizuan dashurinë e tyre në martesë, nga e cila erdhën edhe dy fëmijë. Regina asnjëherë nuk ka dashur të jetë pjesë e faqeve të para të gazetave dhe revistave. Madje, ajo i ka shmangur gjithmonë mediat. Nuk ka preferuar asnjëherë të ekspozohet. Pavarësisht kësaj, ajo njihet si gruaja që i qëndroi në krah bashkëshortit, në të mirë e në të keq, në suksese dhe dështime. Kur Nano vuante dënimin me burg, Regina, pavarësisht se duhej të kujdesej për dy prindrit e Fatosit dhe fëmijët e saj, sakrifikonte çdo gjë që të shkonte rregullisht në takimet me bashkëshortin, për t'i dërguar ushqimet dhe gjërat e tjera të domosdoshme. Pas daljes së tij nga burgu, shumë gjëra ndryshuan. Fatos Nano deklaroi se do të divorcohej nga Regina dhe të gjithë u çuditën, kur në sken u shfaq Joana, një vajzë shumë e bukur, e cila ishte rreth 23 vite më e re se Fatosi. Nuk e dim sa e lënduar mund të ketë ngelur Regina, por pavarësisht çdo gjëje, ajo ka vendosur të heshtë dhe të mos jap asnjë lloj deklarate. Joana nga martesa e parë kishte edhe një djalë, të cilin kryeministri Nano vendosi që ta birsonte. Ka qenë babai i djalit që ra dakord në gjykat që djali i tij të birsohej nga Fatos Nano. Më pas, familja Nano e ka ndarë jetën midis Vjenës dhe Tiranës. Për një kohë të gjatë nuk u mësua asgjë se çfarë po ndodhte me jetën e ish-gruas së Fatos Nanos, Regina. Por pas shumë vitesh, ajo u shfaq në promovimin e një libri, ku aparatet fotografike nxituan që ta fiksonin këtë moment. Regina, siç duket edhe në këtë foto, ka humbur disa kilogram dhe bardhësia e flokëve të saj nuk tregon asgjë më pak se sa fisnikëri. Ashtu sikur se shprehen dhe mikeshat e saj, ajo është një grua me shumë vlera dhe fjalë pak. Regina di të jetë ajo grua heroin që di të sakrifikojë shumë për familjen dhe njerëzit e saj të zemrës. Bukuria mund të arrihet në të gjitha mënyrat, por fisnikëria që ajo shpreh nuk ka çmim që mund ta blej. Si ju duket ndryshimi i Regina Nanos? Për më shumë, mund të lini një koment poshtë videos për të shprehur mendimin tuaj. Faleminderit që na ndiqni. Për më shumë lajme interesante, bëjini subscribe kanalit tonë në YouTube.